nuk e di ishit apo jo atje. Nuk kam asgjë më shumë për t'ju thënë sa ç'thash në dalje. Një ditë e qartë, dhune e përsëritur përkundrejt institucioneve kushtetuese. Dhe po e përsëris edhe atë që ju thash kolegëve tuaj. Mos mendoj kush se integriteti personal i një deputeti, i Erionit, i Paulinit, i Blendit, i cili do tjetër, veçanërisht zonjave që janë kërcënuar në mënyrë konstante sot, dhe ditët e mëhershme në Parlamentin e Shqipërisë është cënim integritetit personal gjithsesi për nesh. Jo, është cënim integritetit kushtetues, një institucioni kushtetues, siç është Kuvendi i Republikës Shqipërisë. Pas kësaj vjen ligji. Zoti Braqe, protestuesit kanë deklaruar që ishte karshillëk nga ana e socialistëve fakti që seanca parlamentare zgjati kaq shumë dhe u fol në fakt pa diskutuar. Më fal, fal. Po lutem, është pretendim. A keni ju një përgjigje? Po nëse do mblesh, edhe mund të përgjigjem. Atëre, të miratosh strukturën e Këshillit lart gjyqësor. Miratosh strukturën e Këshillit lart prokurorisë. Të miratosh dy ligje shumë të rëndësishme iniciativa ime. I kërkojnë diës shumë protestuesve që i kisha paraqitur ato dy ligje. Po ishim në referencë të gjithë atyre buqëve që kanë 28 vjet që nuk marrin dot tapinë e tokës dhe natyrisht nuk e marrin për shkak ligjeve që ne kemi trashëguar që nga viti 94-95 kështu me radhë. Pra të bësh këto nuk është karshillëk. Të bësh këto do të thotë ti shkosh deri në fund. Reformës në drejtësi, ngritjes së institucioneve kushtetuese, drejtësisë pavarur dhe mlejonit bëj një ndalesë ty them që nëse ne kemi kriza që riciklohen në mënyrë të dhunshme, si kjo që shihni, si kjo që shihni, pasoj e drejtë për drejtë e sistemit drejtësisë munguar në këtë vend për vite e vite të tëra me radhë. Dhe në krahun tjetër, më fal. Dhe në krahun tjetër, ty shërbesh buqëve. Ty shërbesh buqëve anëkënd Shqipërisë. Për t'ju dhënë certifikatën e pronësisë në dorë. Certifikatën e pronësisë do. Pra, ti për ditë këtë histori nuk po qeshim fare, të lutem. Kemi një situatë. Jo, zoti nuk po qesh fare, të lutem, më lër të bëj pyetjen. Po unë jam për ata, nuk jam as për pyetjen të tu. Cilët protestuesit e mi, për kë keni fjalën? Po ju pyeta, atëherë kam edhe një pyetje tjetër, zoti Braqe, të lutem, më lër të flas. Unë zotria që është ju duket normale kjo situatë e krijuar për sa kohë që opozita ka bërë dhënie për pyetjen. Turma, gjithmonë kur delin shesh për zid buks, thojnë francez, djek furën e buks të parën. Sepse a i mendon se e ka furra, por realisht nuk ka brum, nuk ka mil, nuk ka dru. Ashtë e pa përgjeshme, e luni bajthire gjithë ish kolegve se ashtu thojnë ish. Po deklarat i kanë ba për mësme i ka parlamenti, i kanë ba falco, i kanë ba... Jash ligjit që mos t'i bajnë thire ku i përmecenu individ parlamentarë. Sepse çdo individ parlamentar, siç kanë këto popullin që i shoqëron, kanë edhe parlamentar popullin që i shoqëron. Pra ne se do i përgjigjemi me popull, kjo është anarshi. Po ne mendojmë që do të zbatojmë veç ligjin, do njekim veç ligjin, e i bajthirë gjithë kolegët deputet, nuk është normale me bajthirë siç ka bën Petrit Vasili, bile e morën telefon, po ju them sinqert, që po çesë i nol në gjanë i deputetit do e kërkojmë të haj, apo të një deputet tjetër që si kam njek gjithë që kërkojnë për me sëlmu deputet që janë përfaqësues popullit. Kaç kisha? Si do vijë situata? Situata do vijë si është më mirë. S'ka ku shkon. Kjo është situatë pa precedent. Kjo nuk ka ndodhur kurkund. Na si vend botë nuk ka ndodhur. Kam frikë se do ndodhi në Gjermani se ta po kopjojnë deputet gjerman që janë në opozitë, ta po kopjojnë opozitën shqiptare, do i thonë që tikin Merkeli e të vinë një qeveri tjetër. Pra kjo nuk ka ndodhur ndonjëherë. Kjo nuk ka precedent. Kjo nuk ka precedent. Edhe unë vidh nga rallët e policisë, i bajthirë edhe ministrit mençëm, edhe drejtojt përgjithshëm policisë, që policinë mos të maqesin pa mjetë e intervenimi. Jo policë me uniformë civile për balë protestusve, po policë të jenë të veshur me gjithë pajisjet e sulmit të turmave që thejnë ligjin e destabilizojnë vendin. Ka që kisha? Nëse kjo situatë do të vazhdojë, si... Kujdes se do bjeni, kujdes se do bjeni. Nëse kjo situatë, opozita duke të vendosur të vazhdojmë në protestë. Punë e tyre. Është zgjedhja e tyre. Siç është zgjedhja e tyre me djeg mandatet, ishte zgjedhja e tyre edhe me vazhdu protesta. Ajo që unë më takon që të bëj thirrje në emër gjithë kolegëve të mi, deputet apo të majorancës, është thirrja që po përsëritet në çdo gjuhë të botës, në anglisht kryesisht. Dhe pastaj në të gjitha gjuhët e tjera, siç tani sapo dëgjova deklaratën e OSBE-s, të ndalin dhunë. Dhuna nuk i duhet kërkujt. Ky vend e ka provuar dhunën në mënyrë konstante. Dhe ky vend nuk ka nevojë për dhunë. Ky vend ka nevojë për qetësi, ka nevojë për punë,
ka nevojë për mirëqenie, ka nevojë të prek taksat e ulta që aplikohen gjatë këtij viti, kanë filluar që nga data 1 janar dhe njerëzit po ndikojnë, urdhroja. Qesh, kjo ka mendin akoma ke ti kllalla. Hajde. Te cili ti keni fjalën? Ke ai që ti e njeh shumë mirë. Tani hapu pak lutem. Tani hapu pak. Hapu pak. Gjë do vjoj. Tani hapu pak lutem në largo. Kamaron.